Mas pari, mirë dita dhe ju përshëndetit të tonëve nga zemra, dasha mirë edhe ju dasha mirë. Ju dua shumë, edhe kom shkosi shumë njerëz i kom negativa këtu, nuk më doj, nuk më dojt mirë, pas kemi që mi bo. Mos me kon këta njerëz, do me thonë që unë s'kisha pas vlefteq, po shyqyr që kemi edhe këta negativat. Jina do t'i rregoj të tonë për shkak se është e vërtetë që unë sot do të vi në Minhen. Kjo është e vërteta, në aksham do t'jem atje në Sorë. Tash, qa po të një me dit? Ane, kallëzoni që krum një. Do të vi në Minhen. Unë çdo sen që e bëj, ose që shkoj dikun ju e dini të tonë që unë e bëj gjithë publike, edhe nuk ma nin hiq, por vetëm Allahit, kurkuj nuk i përkuna. Edhe vetëm Zotit i tutna, kurkuj tjetër. 9 ora do t'jem në atje Minhen, ku fëshnë të pash bo Allahi. Do që doni me ditë kështu. Nuk muna më taku me asnjë njeri, për shkak se të personi që shkoj, është baba, ju e dini kush është, është një person që është shumë i madh Minhen. Ftesën e kom pejtina, do të shkoj atje, do të rri me to, do të bisedoj ndyshe me to. Inshallah do në Allahi bëhet diçka mirë. Mas tina do takon edhe me Lizën. Koftë që më lejohet edhe do nej do të marr Lizën me vete. E theta jo, nuk do të marr Lizën me vete. Për shkak se ka shumë persona që nuk i njeh në hiq. Njerëzit janë milionera dhe zemrën kanë milion. Edhe do me thonë që nuk e dojnë me taku me çdo. Nuk dojnë as me nejt me çdo kënd. Ajo është një person që gjuhën shumë gifta, me përcjell shumë mua dhe ju veç mu, po dhe shumë shumë shqiptar tjerë dhe shumë shqiptare. Është ka vlera shumë të mëdha. Edhe për ata do të respektojna, do të nderojna, edhe nuk na lejohet me shku dikon me dikon ose me dalë me taku me dikon. Për shkak se ka të lifar besprem, se njerëzit kur të thirr dikush musafir, në ma qepa, kja edhe ka farë frike që mos po ndodh diçka që s'duhet me ndodh, edhe nuk të lejohen, nuk kanë qef më taku me gjithë të kanë. Ka shumë shumë shqiptar të mëdhej, që nuk i njeh një hiq, janë shumë thjesht, po miliona kanë, miliarda kanë. Kjo është e vërteta. Ju uroj një ditë të premte, ditë e Zotit, këtë muslimanëve, ata që shkoni në xhami, ata që i falni, ata që e keni një zemër të paq, i lutni Allahit kofshin fal. Inshallah Allahu e ruan, inshallah Allahu ja jep të të mirat. Urime kjo ditë të tonëve ke shqiptarëve. Unë nuk jam mirë. Po për shkak që unë nxjerr bileta edhe pagu hoteli, pagu krejt senet, mi lanë njerëzit, mi jam shkela plet bukën o gjuna. Pse njerëzit që me dojnë e bojnë këto për mu. Kanë qef më taku, kanë qef më po. Kanë qef me nejt me nu, kanë qef më dhonë një ide, kanë qef me folin shumë. Mënohen më më këthy në Zotit. Për shkak se është e vërtetë që edhe ata thonë që ta ka thonë Allahi diçka që se ka çdo njëri. Dojna veç që e qëkëra se njëri njëri që e vunë shumë, na vdhimë shumë. Edhe për ata kanë qef më mneru, kanë qef më respektu edhe unë këta njerëz i falënderoj nga zemra, kurse nashta unë edhe se meritoj shkreti, se kom meritu nashta. Shumë shumë të sene se kom meritu, por njerëzit apet s'ma kthejnë shpinën, më suportojnë shumë e tini edhe vetë. Kom shumë suportu shqiptar, kom shumë, shumë shqiptar që me dojnë. Shyqyr Allah që nuk janë ketë njëjtë. Është diçka kënaqësia me madhe në jetë që po ndodh, që kom shumë shumë njerëzit mirë. Ka shumë njerëz edhe Allahi ma dha diçka. Allahi ma dha diçka që se ka kërkush. E falënderoj mas pari Zotin që mi dha tëna të mirat një jam. Po i falënderoj edhe njerëzit e mirë që me suportojnë, me ndihmojnë. Po mos ma pas dhonë Allahi. Mos me konën dikush, as njerëzit s'më kishin desh, as njerëzit s'më kishin suportu, po jam dikush, jam rasi baba. E për ata kur po them të dove tiktokera që jeni të vogël, ju s'po besoni. Jam i madh, jam i ron. Njerëzit të ron kam shumë. Kam edhe shumë njerëzi negativa, po nuk e kam problem aq. Inshallah Allahi në kom duart të tove. Kjo është jeta që s'po di që s'vetë që me thonë më shumë. Kështu që nuk jena tonë të njëjtë. Me konë të njëjtë, nuk është interesant edhe jeta, po qështu shkon jeta, ka të këqij, ka të mirë, ka që ashtu njerëzi. Po, kryesorja i lutëm Zotit, inshallah më largon Zoti prej të këqijave, inshallah largon prej njerëzve të poshtër, prej njerëzve të flliqtë, se ka shumë maca zeza, ka shumë njerëz të flliqtë. Që urrejnë mu e ty ato, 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 po inshallah na, na ndihmon Zoti të tove. Do të bëhet mirë inshallah. Do të bëhet mirë inshallah. Presim për një ditë më të lumtur, për një ditë më të mirë me kon. Unë nuk e shoh më të arsyeshme Ju kallzim drejt TikTokun. Koftë që unë do të do të plotësohet dëshira që unë po dua. Me vjen shumë keq për shumë njerëz që më përkrani, po do të merr fund TikTokun një ditë për mu. As nuk du mu me kon publik, as nuk du kurrgjë. Qa du du një person jetë tem, nështë ma që Zoti një jetë, dikon që më dënë, më respekton, më jep që ato që e meritoj, Edhe ju betohna te Zoti që një ditë nuk do t'ju mo në mesin juve. Për për atu, për me pas këtë që me pas nështë një familje normale. Në TikTok nuk do t'jem mo, do t'hi për juve, do t'ju bëj video, do t'ju bëj tëna, po mo live, lojat ndërprehen rrëpqesh, qatë ditë që të më të vendosit, i kënë e të për i menë që ka që të thamë, Rasim Avdyli po martohet, nuk do t'jem mo live. Kur njët. Për shkak se unë e di shumë mirë që TikToku nuk më jep qetësinë në zemër dhe në shpirt, veç do të më shkatërron edhe më shumë se që jam i shkatërru. Edhe bjen TikToku dhe do të shkatërroj apet edhe një, një familje që koftë që vjen dikush në pjesë të jam jetë. Kjo është diçka që është e vërtetë. Po shyqyr Zot që jena mirë, s'kemi që me bo, ka ndodhë shumë të këqija, inshallah Allahu na çon senet e mira. Po ne koftë që një ditë, për do të do të vendosi po dikon ose me jetu me dikon ose me martu me dikon ose çka. Rasim Avdyli tërhiqet rrëpqesht prej TikToku, mo për jetë nuk do të hinë TikTok. Pse nuk munësh edhe me pas dashni, edhe më knaq me dikon, edhe me kon në mesin e juve. O shumë zor. Unë e s'muj. Do të vazhdoj në TikTokun së do kismet, sa Allahit në mundësi. Po gjithë menojnë që do të qelëm diçka, do të bojna diçka. Kena diçka në dorë, jemi shumë të mëdhej, për shkak që ta njerëzi na kanë bo shumë të mëdhej, na ka bo Allahi të mëdhej, Allahi na ka dhënë diçka që s'e ka kërkush hiç. Ë është kënaqësia jem shumë e madhe që unë armuj me arri diçka dhe muna me qel diçka ose muna me hi me punu dikon diçka si çdo njeri, si çdo njoni për juve që jeni këtu normal, që punoni, që gjalloni, edhe këto unë do të bëj. Unë e menoj me qel diçka, me pas diçka nga të vete, edhe do t'ja bëj gjithë në sen publike, po mo loja nuk do të bërë Rasim Avdyli, që dhe që të vendos diçka që për me punu ose me bo diçka, nuk do të bëj loja mo. Të rrish në bëj loja. Së përballon mo, kryt shpirt ja nuk e përballon mo. Menoj shumë, edhe shpresoj shumë, e kam një cilë njët, menoj që të të, do të ma mundësën Allahi kush i forë, mas pari më bon njëre, më largu prej senet të thishta, prej senet këqija, me pas një shoqni që duhet me pas, jo shoqni të poshtër, jo shoqni të thjesht, jo njerëzit të thjesht, jo njerëzit që më shfrytëzojnë, jo njerëzit që më rrafin, jo njerëzit që më shkelin, po njerëzit që më dhon të marrën, njerëzit që më dojnë qështu që shumë që më botash. S'kam që folin për tjetër se jo dini shumica që jo nuk kom pas një depresion shumë shumë të keq, një depresion shumë shumë të thjesht. Deshti Allahi, të rreth mi edhe shumë që më kalzu këtë gëshitet, edhe çdo herë jam kthjellti ma i kthjellt, jam të orë në vete sa ma mirë. Kur që Allahi më mundësën, edhe një ditë kthejna në udhë Zotit, qeli diçka, ja nisi me punu vetë, do, do të rri vetë 24 orë, është kënaqësia më e madhe në botë. Edhe të rishna rrëpësisht për loje, as një lojë më kur një nuk e bëj. Edhe miliardat me di që ku mi marrë këtu, s'më intereson. Do të bëj video, do të, do të këshyri, do të, normal që do të hi edhe live për juve. Veç për shikues të mi, ata që kanë që me emocione. Ko që qeri në restoran, o që ka do të në kuzhinë. Ko që se dita qa, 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 qa do më më mësu Allah, qa do të bëj. Kur të më ndodhë kjo punë, nuk e di as vetë. Po i lutëm Zotit për gjithë të mirë, i lutëm Zotit, Allahit kush i fol, pse kena bo shumë gabime në jetë tonë. Ja kena bo veti gjithë sen, Allahi na ka dhonë diçka që se pat kërkush, e dini shumë vetë, unë jam një njeri që kom fitu shumë, fitoj shumë, kom suportu shumë, më mbroj njerëzit shumë, edhe ju falënderoj të tonëve nga zemra, ke këtë vetë suportuesit mi. Këtë i madh dhe i vogël, për share, për çdo suport juve që ma keni dhonë, shumë shumë faleminderit. Unë jam Rasim Avdyli, jam Mitrovicali, jam King Rasim, të si e dini edhe vetë. Unë nashta kur njerëz mund më jap kthy që kanë njerëzit që kanë që më kanë suportu mu, që njerëzit më kanë dhënë mu. Kam shumë shumë njerëzit të fortë nga të veti, më kanë suportu shumë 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 shumë. Edhe për ata jo falënderoj të tonëve nga zemra, këtë suportin jo, nashta unë si Rasim kur njerëz më jap kthej. Po inshallah Allah jap kthen juve dhe i shpërblen Allahi për çdo senet mirë, për çdo senet juve. Unë sot jam si boss. E ti për qa? Allahi ma dha edhe ju ma dhat. Ju ma dhat, njerëzit e mirë, njerëzit që me desht. Pa dhe unë shumë bona për juve, bona shumë për juve, gjithë shka bona. Po petë falënderimi shkon të të tonë juve. Nuk jo rej as njove, ka ndodhë që ka ndodhë. Në konë reje, në konë fjallë pista, fjallë flishta, fjallë që së duhet me dolë kur për i gojshta, po për ata ju kërkoj falje të tonëve, i madh dhe i vogël. Inshallah ma falni gabimin e herë, dhe inshallah dhe Allah mi fal gabimet për fjallë të pista, fjallë të flishta. Për shkak smuja e bëna të vetëm, depresioni është shumë i keq, njerëzit, kena shumë njerëzit të mirë që i dhimën, po kena pas edhe shumë njerëzit të këqij që na kanë lëndu, na kanë poshtërsu. Po s'kemi që me bon tash, do t'i harrojmë të këqijat, do t'i menojnë të mirat. Menojnë shumë shumë veç për senet mira, senet negative, mënohem shumë me hiq, me largu për veti edhe mos më mirë me senet që s'duhet më mirë. Edhe ata që kanë, na kanë lëndu edhe ata që na kanë poshtërsu, inshallah i runë Zoti. S'kemi që me bo tash. Për shkak se shqiptari shqiptarit kur s'ja folë edhe kur që e bën një gabim. Shqiptari shqiptarit janë nxjerr syt edhe mënohet me myt vllaun e vet, me shkatru vllaun e vet. Për i fjalë goje vrahen shqiptarët tonë shkretit. Vrahen, rrehen, poshtërsohen. Edhe kjo është e vërteta që them. Po kryesori është që o Zot që jena mirë. Është edhe pak e kena bo veti që së duhet me bona shumë sene. Po kjo është që e hupëm kontrollën, na kapi depresioni, na kapi shtresa, na kapi rakia, na kapën senet e këqija, senet e flliqta, senet e poshtra, edhe e prunë një gjendje të vetën shumë shumë të flliqt. Shumë shumë të keqe. Falënderoj shumë hoxhallar, falënderoj shumë motra shqiptare me shamia që janë për kujdesin e juve, për respektin e juve. Falënderoj shumë shumë njerëzit, me zemër, i falënderoj gjithçka për gjithë të mirë të juve, më vjen shumë shumë morës që ju tradhtova shumë herë. Ju për nashta ju betova që nuk do të pi mo, nuk do të bëj sene që s'duhet me bo, po apetën e shkreti ra shumë keq smujt edhe, do me thonë, ju do me thonë që ju tradhtova dhe s'jam mujt ta fjalën. Shumë shumë faleminderit për gjithë cilën sen të mirë, për gjithë cilën fjalë të mira të juvet. Jeni pa të harruar në jetë, jeni njerëzit më të mirët në botë që Allah ju ka çu tone. Shumë faleminderit për çdo fjalë, për çdo kohën e juve që kanë marrë shumë e njerëzit dhe më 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 kthy në Zotit. E më më mësu qysh, mos me pi raki, mos me bo nervoz, mos me marrë komedën nga të vete, mos më nxej, po kjo është që keni moment që unë s'mujta me duroj shkreti. Dhe betova shumë herë që nuk do të pi mo. Ose nuk do të bëj mo. E falënderoj hoxhën, mas pari hoxhën shtë, që o ardhë 2-3 të shtëpia, e falënderoj edhe shqiptar që kam pas kujdes edhe janë mënu më. Dhanë shumë shumë fjalë të mira, shumë mirë, shumë mirë për juve, inshallah Allahu ju shpërblen të tonëve çdo njëri për juve. Kush e keni pas menimin e mirë, Allahu ju shpërbleftë të tonëve. Kjo është e vërteta. Kjo është e vërteta se jeni patarruar një të. Po ta shumë njerëzit këqij nga të vete, po po ta dhe shumë shumë njerëzi të mirë, njerëzit të mirë, njerëzit me zemër të madhe, njerëzit me, me të gjonë. Unë e kesh një njeri pa i garë, për një njeri shkret, një njeri vetmum, një njeri me dhimta shumë shumë të mdhaja, me dhimta shumë shumë të poshtra, me, me katastrofë. Edhe është që fama ma shkatroj jetën, ma shkatroj familjen, ma shkatroj moralin, ma shkatroj krejt që kjo famë, që kjo TikTok. Po e kena pas shkrume. Deri që e kena pas shkrume dhe s'kemi s'ki kjo i kësaj sonë. Badihava kur të thejet kerë dhe ke bo vem rrugë ka së dush pa kerë u thy. Edhe neve na ka ndodhë shumë shumë të këqija, shumë që së duk me ndodhë. Me vjen shumë shumë marre, me vjen shumë keq për shumë e njerëzi familjar, për shumë motra, për thmi, për gra, për nonë që më ponë në shkrete një gjendje shumë të flliqt, një gjendje shumë të keqe. Po kjo është që alkoholi, depresioni, shtresa, o smuva i shkreti, o smuva, shko të qëpë, o smuva dhe s'di çka për me që po bëj. Njerëzit e këqij, njerëzit e poshtë që i pota që më flogën me vite, veç më myt, me nejtë 24 orë, veç më mëgjezu, ma qitë një punë të keqe. Po ata e kam punën, gjithkush e ka punën e vetë, gjithkush e ka atë sistemin e vetë. Gabimi ke te unë që unë jam mundësova atyne. Si, unë jam mundësova me ardhën në qitë ditë, të i pas, të i pas të në të mirat, të mirat e, e Zotit që mi qoj edhe u qova peshë, u tranova, u smuva. Allahi ma dha diçka, përfitime të atashme bëj për çdo ditë që nuk e dini as hiq, as vetës. Ka herë s'foli se më vjen edhe keq për njerëz që nashta njerëzit ka dikush që për bukë hiq. Shumë shumë mos e po tonë shqiptarët e mi, motrat e mia, edhe është e paharruar një. Më vjen shumë keq edhe shumë marre që unë është një pozitë shumë të keqe, një pozitë shumë të flliqt, për shkak se në ke shej person e myta vetën, të një mu tjetër kujna të, të respektu njerëzit edhe kesh e zeze vetit edhe ze e mire hallkut. U lëndova shumë për shumë njerëzve, se jo dha shumë vleft, i respektova shumë, po ata së më kishin desht mu si Rasim. Ata më kishin desht mu famën, më deshtën që me shfrytëzu së mujtën, edhe mas më ti me poshtërsu. Po sa gole. Pas ka zot, për të tonë. Koftë që ti je i drejt, koftë që ti e ki një zemër të paq, edhe hini flen një bjen me, me zemër të paq kur mos të tut. S'ka kush që ta merr, kur ta jep Allahi diçka. S'ka kush që ta merr. Harrën ato. Që së më bënën, më rrenë dy herë keq më rrenë, më poshtërsun keq, pas sa gole. Apet nuk mujtën më morë, apet nuk mujtën më mërzua. Jam shumë i fort. Kur ma i fort nuk jem konë. Kur po ta dha ka zoti diçka. Krejt bota më qu kundër teje me konë, pa te hakan. Kështu në Albin Kurtin, krejt qa si bojnë, pa apet ja ka thonë zoti, është i zoti, s'ko kush që ja merr. Pasha Allah i po. Një Albin është, një Albin ro dhe boni Kosovën ta ndroj, si nata me dita boni. S'ko kush që ja merr. Ja, ja ka thonë zoti dhe Unë e falënderoj Albinin dhe krejt ata që janë për që, që janë që punojnë me pa hile pa sherr. Ka ndrru Kosova si nata me ditë. Kjo është për shkak se ne jemi shumë pa shkollë, na ka na paret, na ka na senet që s'duhet mi pas nga të veti, na e poshtërsojmë njëri tjetrin, e shesim njëri tjetrin, e marrojmë njëri tjetrin. Për shkak se jemi shumica jemi pa shkollë shkretit, jemi pa shkollë, jemi të vujtën, jemi njerëzit që s'kena edhe respekt, edhe nxehem, sikur plloqa, nxehem i shkreti, na hup trunin, në sekond hup trunin se dina qa bojna. Kur të bojna diçka ajo kuku për mu, jo, kuku atëherë vonë është. Që ta bën goja, që ta bën guha, s'ta bën kejt bota më shumë. Por ata duhet shumë me menu që po fol. Pse edhe mu shumë më vervene, nështë ma ka po goja. Ma ka po goja se për shkak jo mirë me njerëz e shtinsa, me njerëz të poshtër, me njerëz të flisht, me njerëz që s'u duhet me marrë dhe njerëzit më kanë nxehë kryt, njerëzit bashku im kanë gjendje të keqe, njerëzit maca të zeza, që s'më kanë bërë shkretit. Dhe që kom bo në shkreti, pej, pej shtrese, pej rakie, pej mi, kum shoh gra, fëmi, familjar, kum shoh njerëzit që du me shoh, njerëzit që më kanë dhonë buk, njerëzit që njerëzit nashta që më kanë respektu, pse për shkak këta macat e zeza, me që ata njerëzit që unë jam taku edhe kum nejt me ta, këta s'kanë shansë, këta që kanë bo, e kanë zgjedh këtë budallën, këtë njerë në smut këto, dhe ja kanë fut këti budallës. Edhe kanë me kanë shumë kanë herë këtë me nej një unë shumë kopile, po s'du m'ja thonë emrin, as nuk du më mirë me to, pse unë veç e këshyre. Me vjedhën njerëzit më të mirë, njerëzit që më suportun me, me miliarda ku mujt me bo suport njerëzve. Qa bona unë, i lëndova që ata njerëzit dhe i poshtërsova që ata njerëzit. Për fjalë të rrugaça, për fjalë burgaxhive, për fjalë njerëzve që s'kan vleft. Pse njerëzit po të keshin ftyrë e po ta marrëshin grobën për mas. Ti se din heq ti kujton që ata njerëzit ujnë. A ti kujton që ata njerëz që të keshin edhe të bojnë filma, kujton po ta ta bojnë një film që ti nuk e kupton kurrë. Edhe të marrojnë, të poshtërsojnë, të marrë njerëz të mirë. Që s'të bojnë? Që nuk të bojnë? Edhe më të më përqalli. Qa bona unë budalla, dola njerëzit më të mirët, i lëndova dhe i ofendova keq. E vërtetë është që nështë edhe njerëzit për qëto fjalë që unë kom fsho, kom flliqe njerëzit edhe të vrasin. Po pet, inshallah ma falin gabimin të tonë. Po kjo është e vërteta. Kjo është shumë një sen e vërtet për shkak se shumë shumë njerëzit të poshtër bota, shumë njerëzit të flisht, shumë njerëzit të marrum, që së më bërën të shkretit, veç kesh një njeri shkret edhe kesh një njeri një gjendje shumë të keqe e hupa dhe grunë e din edhe vetë. Njerëzit më gjytën akmoqet. Akmoqa, si të gjuhët akmoqa, gjuhët gjarni, ta lëshon theja që të se kupton hiq. Shtash. S'po kam që me folë për shumë njerëz që s'kan vlerë në një tem. Po shyqyr Allah, inshallah Allahi me ndihmon, inshallah Allahi me kthen në Zotit, inshallah Allahi Allahi që është një sen i mirë mua dhe kejtve juve ja vjep. Inshallah na largon Zoti për njerëzve të thjesht, për shejtanit, për njerëzve të poshtër, pse kjo është diçka që është e vërtetë edhe na jena shumë shumë pa shkollë, jemi shumë njerëz që jena rrit me vujtje, me njerëz, me kiamete, me derte, dhe me thonë, të na nemrë të shpis, të na rrerë të shpis, na kanë prish trunin, jena, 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 jena pa kindergarten, jena pa shkollë, jena, a bëdën nxehem, për çdo minut na nxehem. Edhe kjo është e vërtetë, po inshallah Allahi na ndihmon të tonë, dhe inshallah Allahi na jep të natë mirat ke shqiptarëve në botës. Janë të njerëz shumë janë janë të janë shumë shumë janë me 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 mendje të keqe. Po ju bëj thirrje këtë juve të mirëve mos u merrni me ta. Kur njet le të të vunaj, të të shan, të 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 lëndon, të të ofendon për shkak se ai që e ki ti nuk e ka ati ku zemra veç ku të shet ty. E për ata ju kisha lutë të tonëve juve që jeni njerëzit mirë, grani i punës, veç me senet mira, muni me kup hasmin. Pse shumica e shqiptarëve janë inatçor, janë budall, janë smut në kry, janë njerëz sakaqar, janë njerëz pa shkollë, kurse ty tash e një bluz, ose një port, një kerr, një shtëpi e marrën kup zemra. Vlo vlo ti kup zemra, ti ja shifsha pse ky e bone ose bona. Ti e kini firmë, vloja, kejt ata gjarë të jo, ata pas pori fin tut, pas pori vin tut, ta ishi vin ata tjerët. E për ata, mos tani hiq, graj punës, rujo, mos e merr me to, mos e prish trunin tënd, mos e prish familjen tonë për një laper, për një rrugash, për një kujshi, për një djalë miq, po dhe vllot e paç edhe motër, oj motrem. Mos e prish jetën tonë, kënaqësinë tonë, për një dikush që ti se, se kupton asgjë pa i takoj nati i kup zemra. A ti i kup zemra veç ku të sheh, pse. Ti je knaq, ti je lumturume, ti je knaqesh me, me thmi tu, me familje tone, me shoqni tu. Edhe ati shejtonit, ati vjen inati. Edhe ai ka qef me të po ty, vetë i vetmum, ka qef me të po pa familje, ka qef me, me të po tu kajt, ka qef me të po tu pi raki, ka qef me të pi tu pi drog. Janë shumë, shumë negativa njerëzi. Po ndoshit me jav kup zemrën këtu njerëzve, duhet më çu me, me, me gjallnu, me jetu, me ju kap Allahit kush e fal. Unë e rri fol, fol pak i poko ti lojnë të ranona, unë s'më interesant kush, unë më nona me fitu lojnë tem. S'manin hasmi kom shumë hasmi ju kup zemra. Po për m'ja kup zemra qëtyne njerëzve, qëtyne shejtonave që i keni nga të veti. Duhet me senet mira, jo me senet kështa. To të keni me di, ju dua shumë, ju rujtë zotit të tomë, se unë duhet më bo gati. Edhe kofë kishme duhet me përgatitë sene këto edhe kofë kishme të pas bo Allah emën, unë sonte do të jem në mehnen, do të hi më pet më vonë live, ju dua shumë edhe ju rujtë zotit të tomë. Respekt për krejt shqiptarët anë në botës, respekt për krejt gratë anë në botës, ju rujtë zotit edhe e dhosh zotit të në të mirat. Mos u dorëzoni, Ju thom shumë e grave dhe shumë njerëzve që jeni metë dhe thuni jo kështu ashtu kurrë n'jetë mos e dorëzoj motrën, kur që ti e kini zemër të bosh mos u tut. Jeni shumë nashta me fëmijë dhe jeni metë nashta jo një situatë të mirë. Po s'dihet hiç, nashta qaj fëmijë nesër të bën princesë. Që, qështu është jeta. Do më thonë të jap Zoti, ja të jap rini, ja të jap pleqni. Allah ju ka provu si burrav, si grave, si çdo njeri ta kanë provon Zoti njerëzit. Njerëzit e mirë, njerëzit që kanë zemrën e mirë po vujshin gjithë shkretët. Jeni jemi të vujtën apo Allahi, nuk e di pse kështu. Unë jam qasi tipi që një bubrec që vallahi bubrecës ta shkeli. Kafshatën pe goje edhe një vllata mirë. Po Allahi mi qëjtë do sene që Su do me kon, po që me bo tash, janë kon këto sene, s'kemi që me bo, për s'mund, s'ki që bën, duhet me këshyrë për para, jo për pas. Shumë sene negative, kam jo se dini çfarë komente, çfarë sene, që po mu s'ma nine. Unë jam krenar edhe jam shumë i lumtur edhe kënaqësinë e kam zemër që në po shkoj sot në Minen, mos atë me babën edhe do të takoj edhe Lizën dhe falënderoj Zotin që i Zoti ma ka mundësu që më shkruaj njerëzit, që thoj njerëzit, këty një kup zemra. Unë jam njeri më i njëjti rrjetë sociale. Nuk kom thirrë mu veç Liza, më ko shumë e Liza që, që më thirrën. Po nuk, nuk, nuk kom shku kërkuj, me Lizën në diçka tjetër. Mos i bëni këtë sene tragjika, e për ata po ju them, këshën e jetën e juve, knaqno, koftë që e keni mundësin, një orë, një orë, knaqo, e mos e merrni me hili huli, mos e merrni me njerëzi se ty, njerëz, zoti s'ja mos sën dikuj, ose me dalë më knaq, ose më taku me dikën, dhe për ata mos i merrni senet shumë parasysh, mos t'jap një hiq. Knaqno me njerin që e dëni, dilni, qëni dashni, por qaf në mos t'jap një hiq. Mos dilni Brasim Bodolla ose një Hysel Bodolla ose Legen e ti shkon edhe e prish, e prish ditën tonë për njerëzit që s'kan vleft. E disa njeri këtu sot shku njerëz, mund me kon yti, mund me kon i rrethit tënd, mund me kon i huji, mund me kon ai femën që ke lëndu, të ditën rrit shkru negative. E ka i natin, ti e kini burr të mirë, e kini femën të mirë, ose kini diçka, do të thonë edhe, mundohet veç me të prish, me ta prish ditën, me, me të poshtërsue. E por ata bënë shumë të fortë dhe mos jam një niq. Kap një pështet një zotit, të knaqne, edhe një sahat ty mër ti pash. Mos e merr me budllakina shqiptarëve, me njerëzit që s'kan shkollë, me njerëzit që janë prapamete, me njerëzit që janë të flliqt. Ka po me njerëzit mirë, ka po me jetë tone. Knaqe, do të thonë gënisën, gjithë cili moment që të kish me dikon ose je knaq, knaqe vetën. Mos e merr me budllakina o motra, vllaja, mja prish ditën veti për një laper ose për një rrugavic të rrugëve. Njerëzit kanë drejt me shkru që dojnë, kanë njerëzit për shkak me thonë që dojnë, për ata që me nisi, a di që më bojnë, mu sa shumë, një sa, e ashtu, të mos më së më interesan. Këta më shajnë, po në shti, shti miliona në gjep, ditën e mirë, së më interesan, më që bojnë. Unë e rri që të, rri që e për rri edhe fitoj parë, së për një mërak. Po co që i shonë ati e ti kup zemra, për shkak se jo dini vetë, unë jam king rasti, do të thonë, më këshyrën 5.000 vetë, 2.000 vetë, 3.000 vetë, 1.000 vetë, 500 vetë, 200 vetë, 300 vetë. Unë start si të qeli live i kom 500 vetë. Të bëj gore. Edhe ai shejtoni që e kam për jashtë ato, i kup zemra. Këshyri këti TikTokerat. Asnjë nuk i ka 500 vetë, unë veç të fol. Unë që tash me hi me lu me dikën, ti bëj 2000 vetë, 3000 vetë. Pse jam king, ma ka dhonë Zoti. Edhe shejtoni atje, ai që jo të na këshyri, kup zemra. Po na s'kemi që mi bo se Allah s'ja ka dhonë atina, ja ka dhonë këtina. Kjo është e vërteta. Kjo është e vërteta, për ata që mos e merrni me negativa. Mos t'ju prishin njerëzit, shejtonat, njerëzit me të oro një laper ose një rrugavicë me ta prish ty ditën tonë, ti kurse je i lumtur, ki gësheftin tënë, ki jetën tonë, shtëpinë tonë, fëmin tu, kerrin tënë. Edhe merrni me bëdllakina shqiptare. Gjujnë lek, ata që i kanë për milion, qa s'boj milionerat? Ditën e mirë. Këtyne klosharve, këta që s'kam punë, s'punojnë, s'kam buk me hongër shkretit. Këta një lule s'mune me të gju. Qa do me bo, qa ku me bo ky? Këti i kup zemra e shoj seni të gju Lona, ose she të gju në raketa, ose qa bët dione. Edhe i kup zemra, pse ky ko me gju, në s'ko me gju? Pse tina pe i del emni, mu s'ko më del emni? I nati, i nati nuk e le me flajt. Të ditë rri ta shifsha, ta hongsha, ku me të prek, ku me të gri, pse këta janë shqiptarët? I nati i myti shqiptarët. I nati si len syt me qeri shqiptarët. A ditë që pasha Allahe, kur të she dikon, dikon, qëre, njeri thët, on, ja shifsha kështu që s'mujta më mush. Për shka, pse i ka i nati, nuk ka lekun më mush aj me gju Rasimit gifta. Ose mi gju ati tjetër, së asoj qikës do ati. E për, a di që është i nati, mos me pas mundësi me gju një gift. Ju kup zemra. E për ata, o vllozit e mi, mos e merrni me njerëz kot. Mos e merrni se këta s'kan vlerë, këta janë njerëz që kot, veç kot janë. Unë shpesh herë, edhe që më shohin që të dhe më lëndojnë, se kam fër problem, ja. Pasha Alloja. Për ata ju falënderoj të tonëve, kitëve supportuesve të mi, ono në botës, për çdo support juve, për çdo koment mirë, për çdo like mirë. Po unë jam king Rasim, unë kam vlerë edhe për çata dhe më supportojnë njerëzit. Kjo është e vërteta, kur ta jep Zoti, ta jep s'ka kush që t'i nal. Kur mos të dorëzon hiq, edhe deri në vdekjen time, jo betona kur nuk dorëzona. Ja vo zemrën ju rujt Zoti. Kalofshit sa ma mirë një ditë të lumtur për të tonë. Bye bye.